më thej jo përfaqësu zyrtar të politikës shqiptare. Ka pasur ftesa apo ka qenë një ftesë e hapur? Këtë herë nuk bën ftesa të tipit për të personalizuar, ka qenë e hapur sepse ky është një marrëshim i krenarisë që të gjithë e dinin sepse ishte bërë tashmë shumë publike dhe ai që ndjen apo ajo që ndjen do vinë në marrëshim. Në fakt, prandaj u la dhe kështu si pa ftesa. Ishte vetëm dy institucione pavarura që kemi ne, Avokatja e Popullit dhe Komisioneri për Mbrojtje nga Diskriminimi, të cilët janë gjithmonë pro kauzave të drejtave të njeriut, jo vetëm pro çështjes LGBTI. Kështu që kjo mungesë u vure e lartë qofshin nga politikanë, qofshin nga gjitha institucionet shtetërore. Ishte një mungesë që për ty si drejtues apo për antar të komunitetit shikohet si mos përkraje, çfarë vlere ka ose jo prezenca e tyre në një parat krenarie? Dijo, ka një vlerë shumë të madhe. Ne jemi vetëm për pak në organizata që unë drejtoj, kemi punuar ngoxha me dhe vazhdojmë punën me politikën dhe me politikanët për ndërgjegjësimin e tyre dhe për pjesëmarrjen e tyre apo për këtë shtyrjen për të bërë ndryshime. Ka një shumë rëndësi që dhe ata të jenë aty me ne, sepse të përqafosh një komunitet të saktuar nuk do të thotë të humbasësh vota. Gjë që pa ti mendon që lidhet me komunitetin? Absolutisht që lidhet me këtë gjë. Sistemit politik, pra me votat, ka një frikë se mos nëse mbështesin komunitetin do të mbasin votën? Ka një frikë që është e vazhdueshme dhe që është e thënë për këtë gjë. Ama nga ana tjetër kemi edhe një rast të mirë, sepse kur ulemi me ta, për shembull, janë shumë të hapur kur ulemi në ambiente jo formale, në një kafe apo diku tjetër, ku diskutohet për ndryshimet, dhe gjithmonë thonë edhe faktin që ok, do bëjmë një ndryshim caktuar, po mos hajdeni me një listë shumë super gjatë, hajde bëjmë një herë, pastaj bën tjetrën, siç është plani i veprimit që e kemi, është një plan shumë i mirë, por po të implementohet siç duhet, do jetë shumë fantastik, do arrihet dhe bashkëtesa civile pastaj, siç është kërkuar brenda këtij 7-vjeçari. Po nga ana tjetër ka studime se është një temë shumë e bukur kjo. Vota është gjithmonë e fshehtë, por të paktën kuptohet rrjedha e votës. Domethënë ka u politik, ka pasur studime brenda komunitetit shqiptar se si shkon kjo vot majtas apo djathtas? Jo, ka pasur, ne kemi bërë disa studime. Në fakt, në 2018 kemi bërë... Se janë dhe këto tregus, janë lexues në një debat të madh. Po. Kemi bërë në 2018 raportin e parë dhe konferencën e parë në bashkëpunim me Kuvendin e Shqipërisë, ku ishte ana më shumë nga e majta, të them të drejtën. Pra komunitetin shqiptar ngjyroset nga e majta, flasim për elementin e votimit. Në atë kohë që ishim, tani gjatë tyre zgjedhjeve nuk është se ka pasur një studim të mirë fillë, përveç se një raporti se çfarë është bërë me programet e partive politike në lidhje me grupet e marginalizuara dhe komunitetin LGBTI, por të shikojmë që dhe ka një besim jo shumë të madh nga komuniteti për sa i përket dhe kur nuk ke pastaj një përfaqësi apo një strukturat politike nuk flasim për të drejtat e komunitetit apo nuk janë të përfshira në programet e tyre, pastaj edhe nuk shkon votosh. Mua më vjen keq që ta lësh votën bosh.